Përshëndetje. Dhe do ta mbyllim gjithë ciklin e temave të historisë për klasën e 10 me prirjet e qytetërimeve sot. Çështjet kryesore që përmban kjo temë janë revolucioni informatik, efektet e revolucionit informatik, globalizmi dhe faktorët që ndikojnë në zhvillimin e tij, çfarë përfaqëson globalizmi, qëndrime ndaj globalizmit, rrisjet në zhvillimin e së ardhmes. Përfaqëson revolucioni informatik. Revolucionet industriale sollën ndryshime të rëndësishme në cilësinë, sasinë e prodhimit, strukturën e degëve të ekonomisë, zhvillimin e rajoneve industriale në botë e të tjerë. Revolucionet industriale u mbështeten në forcën energjetike, mekanike, elektrike, atomike, kurse revolucioni informatik dallohet nga revolucionet industriale pasi është mbështetur në dijet, informacionin dhe e quar apo e përcjell nëpërmjet kompjuterave, internetit, celularët e të tjerë. Zhvillimi i informatikës u përfshin në strukturën e prodhimit, në shërbime dhe u ndërthur me kibernetikën dhe lindjen e robotikës. Telematika ose zbatimi i teknikave të informatikës në sektorin e telekomunikacionit përbën zhvillim tjetër rrënjësor. Me revolucionin informatik nisi epoka e makinave të zgjuara inteligjente. E vërteta është se këto makineri në vazhdimësi kanë zvendësuar funksionet njerëzore, funksione shumë të kualifikuara të mendjes së njeriu. Prandaj, edhe teknologjia informatikës bashklidhet me punonjësit më të arsimuar dhe më të talentuar. Cilat janë efektet e revolucionit informatik? Së pari në strukturën klasore të shoqërisë. U ulë edhe më tej përqindja e atyre që karakterizohen si klasë punëtore e industrisë. Dallimet e mëparshme mbi pasurinë dhe të ardhurat i ushtuan dhe dallimi pasuri intelektuale. Punësim në masë i grave, me kohë të plot apo të pjesshme. Rritjen e prodhimtarisë materiale. Në vendet e zhvilluara u bën të pasura dhe u rrit kërkesa për vlera pas materialiste, që kanë të bëjnë me mënyrën dhe stilin e jetesës. Çfarëfaqëson globalizmi? Globalizmi përmban zhvillimin në rrafshin rajonal dhe ndërkombëtar. Faktor me efekte të drejtpërdrejtë për globalizmin ishin: shëmbja e regjimeve komuniste autoritariste, zhvillimi i rrjetit modern të komunikacionit në hapësirë dhe në kohë, zhvillimi i elektronikës nëpërmjet mjeteve të komunikacionit, përdorimi i satelitëve artificial, përqafimi neoliberalizmit me theksin tek ekonomia e tregut. Çfarë përfaqëson globalizmi në vetvete? Globalizmi përfshin rritjen e ndërvarësisë ekonomike botërore, të varësisë së shteteve nga njëri tjetri të shprehur. Shkëmbime tregtare në rang global. Ka uniformitet të mallrave të ndryshme në çdo kohë dhe në çdo vend gjen prodhime nga agrokulture në të gjitha stinët. Lëvizshmëria e kapitalit që realizohet pa pengesa. U rrit roli korporatave shumë komshe, duke pasur qendrën në vendet e zhvilluara në SBA, Europë apo Japoni dhe filiale dhe degë të tyre në çdo vend të globit. Qarkullimi monetar anë mban vendit dhe botës, shkëmbimet financiare ditore llogaritën në triliona dollar. Lëvizshmëri e madhe e njerëzve nga një vend në tjetrin. Organizimi i udhëtimeve turistike nga vendet e zhvilluara, emigrantët legal dhe ilegal që shkojnë në vendet e zhvilluara. Integrimi i ekonomisë së shteteve kombëtare në konkurrencën globale. Ndaj globalizmit ka dhe qëndrime të ndryshme, që po t'i grupojmë do t'i ndajmë në tre drejtime. Ata që vlerësojnë pozitivisht globalizmin janë studiues që shohin te globalizmi një mundësi historike të zhvillimit apo si një iluminim ku mbretëron paqja, prosperiteti universal. Mendojnë se ekonomia globale i u jep mundësi shumë shteteve të prapambetura të hyjnë në rrugën e zhvillimit ekonomik, si dhe zhvillimin dhe përmirësimin e jetesës. Grupi i dytë ku futen ata që nënvizojnë dëmet që sjell globalizmi. E paraqesin globalizmin si një proces që shkatëron kulturat dhe sjell kaos të vërtetë. Dhe grupi i tretë, ata që mbajnë qëndrim të ndërmjetëm. Këta studiues shikojnë globalizmin me realizëm,
si një prirje që ka patur njerëzimi gjatë gjithë historisë së tij. Ata pohojnë se ndërmjet gërshetimit të qytetërimeve nuk humbet tradita, por krijohet një integrim në rritje duke mbajtur një pozitë kozmopolite. Vetë globalizmi sjell edhe disa risje në zhvillimin e të ardhmes. Konsiderohen si risje për mbar qytetërimet sot. Për shembull, pamjaftueshmëria në pasuritë minerale, rritja e temperaturës mesatare të planetit, ndotja e ajrit dhe ujit, shkatërimi i pyjeve, armët e shkatërimit në masë dhe rritja e terrorizmit. Njerëzit duhet ta shohin veten si pjesëtar të komunitetit nga të gjitha përgjegjësitë që shoqërojnë këtë pozicion. Globalizmi ka nxjerrë në plan të parë individin dhe bashkësinë njerëzore me të drejtat, liritë të garantuara kudo ku jeton. Ju faleminderit.